Dashi, ju të gjithë kanë besim tek ju aq sa do të dëshironit, dhe nëse nuk e dini këtë, bëni mirë që të merrni në konsiderat përpara se të bëni hapin e radhës. Si piknisje, përdorni aftësitë që keni për të bërë të tjerët t'ju dëgjojnë. Demi, mjaft u shqetësuat për këto gjëra që nuk kanë ndodhur ende. Ka ardhur koha të jetoni. Nuk ka asgjë që nuk mund të arrini dhe sa më parë duhet ta kuptoni këtë, aq më të përmbushur dhe të plotësuar do të jeni në muajt në vijim. Binjakët, mund të dini se çfarë jeni të aftë të bëni ose jo, por është e nevojshme të dini gjithashtu cilat janë limitet tuaja. Është shumë mirë që të besoni në vetvete, megjithatë mos lejoni këtë që t'ju verbojë realitetin. Gaforia, lërin dhe tjerët që të thonë fjalën e fundit nesër, sidomos në punë ku kolegët do të kenë më shumë argumente nga zakonisht. Mos e shpenzoni kohën e çmuar dhe energjitë në situata të parandësishme. Luani, të tjerët do të bëjnë gjithçka që të ndikojnë në planet tuaja gjatë 24 orëve në vijim dhe është e nevojshme që të bëni çdo gjë që keni në dorë për t'i injoruar. Mund të jenë të bezdisur, por në të vërtetë nuk janë në gjendje që t'ju pengojnë nëse nuk i lejoni. Virgjëresha, përpiquni që të mos lejoni që negativiteti të tjerëve të ndikojnë në humorin tuaj. Ata mund të zgjedhin që të shohin gjithçka skëter apo tragjike, por nuk është detyra juaj që t'i ndiqni. Ndihuni mirë me veten dhe jetën në përgjithësi. Peshorja, kontrollojeni dy herë faturat apo dokumentet rëndësishme nesër përpara se të firmosni, pasi të tjerët mund të mos jenë shumë të sinqertë me ju. Nëse nuk përfitoni nga një situatë, është më mirë të mos bëheni pjesë e saj. Akrepi, sa më shumë dikush përpiqet ju bëj pjesë të një projekti për të cilin nuk jeni 100% të sigurt se është në interesin tuaj më të mirë, aq më të vendosur duhet të jeni për ta refuzuar. Nuk keni pse luani lojën e tyre. Jeni të lirë të bëni si të keni dëshirë. Shigjetari, mund ta keni kokën të mbushur me ide, por jo të gjitha mund të jenë praktike, ndaj mos u tregoni të nxituar. Përpara se të vendosni për të vënë zbatim këtë ide, bëni mirë që të mendoni më parë për rezultatin që do të keni. Briciapi, një njeri afër do të thotë diçka që do t'ju mërzis nesër, por bëni mirë që të mos e merrni shumë seriozisht. Me gjasë, kjo do të vijë për shkak se nuk do të zgjedhin fjalët e duhura për të shpjeguar atë që dëshirojnë të thonë dhe nuk kanë qëllim që t'ju lëndojnë. Ujori, mos u mundoni më shumë se ç'duhet për t'u treguar të tjerëve se çfarë jeni në gjendje të bëni. Nëse deri më tani nuk e kanë marrë vesh ende, nuk ka për ta kuptuar kurrë. Peshi, nëse dikush me të cilin nuk shkoni shumë mirë do t'ju thotë sa njeri i mirë jeni, në gjas janë duke thurur diçka jo të mirë. Mos u shqetësoni dhe mos i jepni arsye që të mendojnë se i besoni.